Të nderuar familje të dëshmorëve, të martirëve, të invalidët e luftës, komandantë dhe ish ushtarë të QK-s, mirë se keni ardhur për të bërë homazh me rastin e 14 vjetorit të rënës heroike të dëshmorit të kombit, komandanti general Fadil Limani. Ju lutëm që me një minutë heshtje të nderojmë dëshmorët e kombit. Lavdi. Si të doni më quheni, por amanetin për luftë të marruani. Fadil Limani lindi më 7 prill të vitit 1967 në Gërgoc të Gjakovës, shkollën fillore krijuar në vendlindje, kurse të mesmën u rrethuan në Shqipëri në shkollën e mesme ushtarake. Por nuk arriti ta kryej dhe u kthye në gjimnazin e Gjakovës, ku aty mbaroi gjimnazin, kurse studimet i vazhdoi në Gjakovë për histori dhe gjeografi dhe mori titullin e arsimtarit të historisë dhe gjeografisë. Në vitet 90-ta, Fadili gjeni në mesin e shumë intelektualëve dhe patriotëve shqiptarë që mendoi se duhet të kishte ushtri dhe polici shqiptare. Tigri zyrtarisht në QK inkuadrohet me 15 nëntor 1997. Shpërthimet në prekazën e Glodian, Fadil e gjetën duke u dhequr Tigrat. Më 9 mars 2001, prej Malinës erdhi në Likovë, ku formoi brigadën 113 Smetjashari, komandan Kumanova, ku lajmëruan shumë të ri dhe mori pjesë në shumë luftime që u zhvillua në Stupçan dhe ku e deshte nevoja. Më 24 maj ishte ditë e luftimeve të ashpër në Vaksinës. Komandan Tigri u lajmërua luftëtarës se do të vi me 7 ushtarë të njësitit special Skënderbeu. Me 25 maj, herët në mëngjes, Tigri, kur arriti në fshat e pas e vaksinëza, ishte rrethuar me tanke, topa, blinda, ku një pjesë e madhe e arsenalit kishte arritur nga Serbia si ndihmë. Fadili nuk ishte i njohur me forcët armikur, me dënash, a i bashkë me shokte i priu një luftë të shetë, kontare ku arriti të bëj balë, si më një në të bëj balë, dhe me të më dha si një njerëz, ashtu në arsenal pati humbje të më dha armikur. Dhe sa i po i sulmon të forcët në slavë më dënase, goditët nga një prejëll tanku, dhe Fadili bije heroikisht në fushën e Lavdis. Komandant Fadil Limani u varros me nderime ushtarake në borën e xhamisë së fshatit Vaksinës. Sado që të thuhet dhe sado që të flitet e të shkruhet është e pamjaftueshme për Fadil Limani, sepse ai për këtë ditë ka dhënë më shumë, atë më të shtrejtën jetën. Lavdi të gjithë dëshmorëve dhe kombit, që u qoft i let dheu që ran dhe u fliju për këta dhe. Lavdi. Tami juftoj që të bim të varrezët dëshmorëve të vejmë kurora lunësh nga bashkia lokale dhe ishë ushtarë të QK-s në fshatin Vaksinës. Thank you.
Nu e chat. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Në emër të Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit, falënderimi i takon Allahut xhaleshanu, paqja e mëshirës Allahut xhaleshanu qofshin Muhammedin alayhi salam, familjen e tij, shokët e tij dhe bebesëftarët të cilët e ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe dëshmoj se Muhammedi alayhi salam është pejgamber i Allahut. Së pari ju falënderoj domosdoshmë që keni marrë pjesë në këtë tubim, domosdoshmë inshallah Allahu xhashon më sipari anë razi. Po ashtu pra kemi ardhur domosdoshmë jemi të buqtu domosdoshmë për mi nderu domosdoshmë dëshmorët e kombit. Pra pasi që kemi ardhur këtu domosdoshmë është mirë domosdoshmë ne si besimtar që këndojmë domosdoshmë nga një elham për shpirtrat e këtyre dëshmorëve. Pra bujrum që këndojmë nga një elham. Okay, now budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Thank you.